паркінгу. Herr Präsident. Kuja. Jetzt kann ich da mit Akime Urkup dealen. Kja Sonja Thorche dealen. Mit das kam Chore se mir Thorchen Kilimili. Dut mit Aku. W. Mit Passivalen W. Atifete W. W. Halla Sevd. Halla sev, do adres që të hanë që thimu ke bo që tybe në takova të nditë në mi pesera mi dhëtera. Shqitë si idiotit me ty pikytje edhe pse ki idiotin e mirë, këshyra ma si të kryda qashtje. Kaf mirë, o mirë se vjen ku, e zëtë ni. O zëtë, o lojnë e zëtë, pasha zëtën zëtë e hare boftë, Allah fali më njerë që më shpërbleve. In. O, mirë se erdhe, hajde, zëtri Bez. Hajde, Bez. Si e? Kjesë në derime dhe mija? A mujtë, he? Jam shumë nervoz dhe shumë keqë. Alo, i trujt e ditë, kuptoj, hajde, vërna. Hajde. A mujtë, he? A i një mirë? A, bërë me hikë qëta? Ma të lutën betë. Ta natën andërë e kompani për mujë me pëllajtë. E, vërtit. Zoti Jakob Krasniqi, ju kam mikë. Ama nuk është në regullë me partinë demokratike. Kemi pa marveshje që unë me qenë president i Republikës Kosovës, i vlasnin vetëmi, i motra vetëmi, a i popullit tim. Ama, hashim thashe, ma ka ngurë mas shpine. Dëgjam, Zotri Begji, me gjithë shqecimet e tua të kuptoj plotësisht, këtu jenë problemet të Kosovës, jenë problemet natyres politike, jenë problemet të partijës të militantëve, këtu ka gjithë shka, politika është një rësvi. Ti do shme kuptu, edhe të kuptoj edhe unë e ty që rruje vetën, se më nëshmu shqecu për i zemrës atë diçka, edhe nuk i nevoj me shkatru gjithat pasuri që e ki. Qa do është të me thamë e fjallë dhe në shpijë? Do është që në bëgjët. Policët mu vje mirë tjeni, një bizmen i sukseshën, po politikën nuk e merë vesh. Politika rësvi, si ku një rësvi që e blinë me pare, edhe nuk dele hajrit. Qashtu është edhe politika, bëgjët. Ti më nësh me ble shtratin me pare, po nuk më nësh me ble gjumin o bëgjë. Ashtë e vërdet. Fjallë dhe ti më nësh me ble doktorin me pare, mi a tha mijat, po së më nësh me ble shëndetin. Unë e kom pasje me të pasje të dy t'jemi me një parlament dhe rral, shihemi sa rral. Duke me nduar ditën e së nesër me harrojme se mund të vdesim sëd, o, bezo. E, zoti Jakob, po më përqenj të fjallë duhe ajo, shumë të urta, shumë të mira. Pas kini lezu shumë edhe një shumë, edhe kini tradice, ju njofi kini qeni edhe mësuse dhe jeni shumë e vërtet, mësuse arsimtore të natë. E, aman dhe gjonë nuk du me full, pse unë po ju pengoj me qenë president i Republikës Kosovës? Këtu të prita pikrisht, dhe gjonë, marveshja ka qenë e tjilë, ka qenë sepse ne me të me një përqinjët vogël, edhe ty ta ka kajtë më bo president, edhe me hi pak me shti edhe hunën, pak edhe trupin, e vërtet. Ti e një bizizmen një sukseshëm. Unë e pëthëm sinqerisht se ti nuk i merë vërë dhe gjona mu vetë mas pari si kup, ma ka në rras kepën një 70 herë. Bili një herë kanë këshyrë kepën e shkupit. Po... Kush? Thashja, po? Ekipa jem nërmal. Thashja është. Po, une, adi qërë nuk e hangra se une jem më tjeruna. E dyta, kam një respekt edhe më tutën, se pasha zotin të rrasim. Une, politika është e fleshtë, dhe gjëmë. Muë që e ke po postin tem, asë një erë stabilisht.
Her ma qojnë, her ma ulljen, nuk është ferë për mu kështë. Her presidentin që fati, fati jëtë ke, mi përjetu 31 ditë që pasha zëdin kërë të kompon televizor me gjipa, me ato ujim, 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 pasha shpjetin nësë, sytë letë, më moshën se tre ke mirë, edhe për një me zëtë një edhe ki pare, edhe i e shok e miq, edhe i Rusis, Kazakstanin, Makitanin. Derit, edhe me starve me përmen mikun tem, Ramit Lin, Kjelcinin, ka qenë burin mirë. Pera me shpjeti pas dhe ati se t'ka dirë shumë. Po, e tha që i vdhabi jemi ma bo këto, niku gjem, jem nuk është në regullat. Besëm që vëlloj burin mirë, tha që i ko, edhe i ka njerë në shta nuk gjenë, dhe gjem, edhe i ka presjen që i ka dhe ndërkomtarët mrapa, edhe politika pak kogja e këtil, a vëdhe njën, besëm më sta qëfë që thojnë se ora është në politikë, është është problem. Du me të diqka si mika, ba tjetër. A ma dëngjo mirë. Nëse ju me ndoni që unë kam dashtë mu bo president për shkak të luksit, për shkak të gjipave, asë një. Harrojeni ato, se unë nuk du me fol jetën tem që shkom kalu, që shkom jetu se ju ndiheni keq. Sepse, ku kom hypun e në aeroplan temin privat, ju asë rrim nuk keni pas. Dë gjëm, be gjëtë rrim kina pas edhe trafo bele. Kina pas edhe kabel, tre fazë në kom pas në shpe, nuk më nëshme thonë. Unë, të edhe të nishën kom pi Coca-Cola. E vërtetë që ki pi Coca-Cola, ka njerës këto që kam bje edhe fond, bella, mës, adin tash më mështi me folë pak, më bërë si thëmija, gu pi cigu, po kom pi fond, kom hongër pe përminta, herba, këti të bëmbën atë kom hongër. Po, e vërtetë është, a mandë të gjëni, unë e dashuri që ka të mija për pala, ju kini mu, ju mundi sër mi pato femra vesh në televizion. E vërtet e tash jo. E vërtet po. Jo, jo, po partia. Vetë, po kuptoj se je shqetësuar pak edhe pe rrugë zemrën, po edhe dashurishka të tua dhe ke ditë je për me një Romeo, një Romeo i vërtet. Edhe dukeni bukur, mu vjen mirë se u kom dashur të ndërtu Kosovën. Unë dëgjam, jo që e kishë ndërtu Kosovën ti, e kishë tranu Kosovën, se ki pare. Këtë lulle e kësha bërë. E kështë bërë lulle krejtë Kosovën. Edhe ma mërë menja që e bërë. E kështë bërë? E bërë këtë lulle Kosovën. Nuk më nëshme bërë krejtë se ka vene që nuk dalin lulle të heshë, ka dhe kodra, ka dhe thera, mësit. Po, kuptohet. Aty të opër hashim tha që në pshatin e ti, aty asë bari nuk delë. Jo, delë bari, bëni... A në pshatin të... Po, shot jam është piktoresk, e vërtet është piktoresk, bile ka vene dhe palma që dalin, po pi prejnë. Po, nuk e me nësia dhe gjam. Po, të prejnë taj. E di që jeshtë të cumë, u dash për shkatër të politikës, të edhe një Amerika, një Gjermania, një Londra, këtu ka shumë zene, gjyç, po une po të prejnë taj, që tash u dash pa tjetër me zgjedhë një zonjë, si ati fete Jahjoga, e i pifësha u i përshnet, u dash me zgjedhë presidentën, po të prejnë të kupa që sëtë një vjetë në pranverën e ashme, ti do të bash president të Kosovës, nëse jo president të Kosovës, atëherë do të bëj një vend tjetër, dy kundër me këshyrë, po... Si thua që më ka premtu. Do të dorëzoni detyrën në këtë rast, në basë të marveshët dhe kushtetutës me nënshkrim, dhe une të shpalli kurban të Kosovës. Une nënshkruhëm e dorëzoj detyrën, sepse unë e një vetën dhe jam i kënaqur dhe i lumtur që jam unë. Bajnë gjithë, bo pëse që shto. Ditë kuptoj, bo më rruje vetën. Rruje zemën. Shtrejt ka me pak. Po, mo, bebe gjithë rruje vetën, se po më një mështë bjegji, bjegji, nënës. Po, hajde, bebi, më ka njose, edhe t'je do. Kujtje, ta ma ta shti duar ishtu, ka dole bre, be gjithë. Mështë në vëzë. Be gjithë, bës ma bre shtetë, në ftyrës. Jam në vëzë, në nëngë. E, nënës, edhe kështetë është.